Sot edhe zyrtarisht filluam me përgatitjen për edicionin dhe turneun barkomtar që do të mbahet kësaj radhe në pejt Kosovës. Ne sot do të fillojmë me përgatitjen për dhe seleksionimin e lojtarve të U15. Dhe cili janë pretendimi ju e si seleksionues dhe si trener i ekipit? Pretendimi jonë dihet, është vendi i parë dhe të shkojmë atje fëmijët të socializohen dhe të njoftohen sa më gjerësisht me shok nga mbar trojet tona.